Allahu i madhëruar thot, vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjit e ti lutën për të, o besimtar, lutuni për të dhe përshëndeteni me selam. Surja El Ahzab, ajeti 56. Na ka të reguar Ibn Hamid se i ka të reguar Haruni, i cili ka përcjell nga anbese nga Othman Ibn Muhib, nga Musa Ibn Talha, nga babai i tij i cili ka thënë, erdi një burr tek i dërguari Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe i tha: Kam dëgjuar se Allahu i madhëruar thot në Kur'an, vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjëjt e tij lutën për të. O besimtar, lutuni dhe përshëndeteni me selam. Si është salavati mbi ty? I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, tha: Thuaj: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله بكو يا محمد ذا فاميلينتي أشتو سي بكو إبراهيم ذا فاميلينتي Se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. O Allah, begatoje Muhammedin dhe familjen e ti, ashtu si e begatove Ibrahimin dhe familjen e ti. Se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. Na ka treguar Ebu Kurejbi se i ka treguar Malik ibn Ismaili, i cili ka transmituar nga Ebu Israili, nga Yunus ibn Qabab, nga Farisi, i cili ka thënë: Më ka lajmëruar mua ai që ka dëgjuar Ibn Abbasin të thot, kur zbriti ajeti, vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjët e tij lutën për të, o besimtar, lutuni për të dhe përshëndeteni me selam, e pyetën të dërguarin Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. O i dërguari Allahut, ne e dim si jepet selam mbi ty, por si është salavati mbi ty? I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, u përgjigj: Thuaj: Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, bekoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu si bekove Ibrahimin dhe familjen e tij, se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. O Allah, begatoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu si e begatove Ibrahimin dhe familjen e tij, se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. Na ka treguar Bishru se i ka treguar Jezidi atë që i ka treguar Saidi, i cili ka transmetuar nga Katadetu se ka thënë: Kur zbriti fjala e Allahut, vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjët e tij lutën për të. O besimtar, lutuni për të dhe përshëndeteni me selam, e pyetën të dërguarin Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. O i dërguari Allahut, ne e dim si jepet selami mbi ty, por si është salavati mbi ty? I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, tha: Thuaj: Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salita ala Ibrahime wala ali Ibrahime innika hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahime wala ali Ibrahime innika hamidun majid. O Allah, bekoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu si e bekove Ibrahimin dhe familjen e tij, se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. O Allah, bekatoje Muhammedin dhe familjen e tij, ashtu si begatove Ibrahimin dhe familjen e tij, se vërtet ti je i lavdëruar dhe i madhëruar. Na ka treguar Ibn Hamidu se i ka treguar Xheriru, i cili ka transmetuar nga Mughirat Ibn Ziyadi nga Ibrahimi për fjalën e Allahut të madhëruar: Vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjëjt e tij lutën për të. O besimtar, lutuni për të dhe përshëndeteni me selam. Se i kanë thënë dërguarit Allahut: O i dërguari Allahut, selamin për ty e njohëm, si është salavati mbi ty.
I dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qëmbi të dhe mi familjen e ti i tha, thuaj, Allahumme sali ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama salajta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumme barik ala Muhammed wa ala Ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Wallah, bekoje Muhammed dhe familjen e ti, ashtu si bekove Ibrahimi dhe familjen e ti, se vërtet, ti e i lavdëruar dhe i madhëruar. O Allah, begatoje Muhammed dhe familjen e ti, ashtu si e begatove Ibrahimi dhe familjen e ti, se vërtet, ti e i lavdëruar dhe i madhëruar. Më ka treguar Jafer ibn Muhammed el-Kufiju, se i ka treguar Jala ibn el-Ezleb, i cili ka transmetuar nga Hakam ibn Ukbetu, nga Abdullah ibn Ebi Lejla, nga Kaab ibn Uzre, i cili ka thënë, kur i zbriti ajeti i Kuranit, vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe engjëjt e tij, lutën për të, o besimtar, lutuni për të dhe përshëndeteni me selam, e pyeta të dërguarin Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qëmbi të dhe mi familjen e tij. O i dërguari Allahut, ne e dim si jepet selam mbi ty, por si është salavati mbi ty. I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qëmbi të dhe mi familjen e tij, tha, thuaj, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أو الله بكوي محمد في عميلتي أشتو سي بكوي إبراهيم في عميلتي سبرتت تي إلى ذروار ذي ما ذروار أو الله بكتوي محمد في عميلتي Ashtu si e begatove Ibrahimin dhe familjen e tij, se vërtet ti i lavdëruar dhe i madhëruar.